jetuar. Po ta bëj këtë pyetje sepse ti je Çame dhe dim historinë Çame. Ka shumë ndarje. Ka shumë ndarje. Të them të drejtën, ndarja më e dhimbshme dhe më e freskët për mua është ajo me profesor Jorgo Papingji. Profesori kohën e fundit nuk ndiej mirë, por që çuditërisht mendja dhe zemra e tij punonte vazhdimisht. Dhe sa i bëja telefon, sepse ishim duke bërë një projekt, profesor si kam, mirë, mirë, po do pim kafe. Shiko, sot nuk pim dot kafe, po un po punoj, më thoshte. Javën tjetër, do bëjmë më mirë, do dalim, do pim kafe. Dhe kjo gjë ndodhi disa herë. Pastaj bashkë me Edi Balilin, me kompozitorin e këngëve, me bashkëshortin tim Bexhetin, vendosëm ta vizitojmë në shtëpi. Edhe pse ishte i pamundur, nuk shkruante dot, të gjitha vargjet e veta i regjistronte në telefon dhe na i dërgonte me mesazhe. Dhe kur i vajtëm vizitë në shtëpi, i quam dy shishe verë. I pa, më tha, bia ime tha, kjo vera tha dori për bukuria aty në vitrinë, deri sa të shërojë mua se tani nuk pi dot. Ash profesori ke atje kur të duash i pim. Pak e vështirë nëse do t'i pim apo jo, tha, po gjithsesi të falemnderit. Biseduam pak për tekstet, për gjendjen, e pash që nuk do zgjaste shumë. Edhe momentin e fundit kur u ndam, më tha, shiko, tha, unë do të vazhdoj të bëj dhe një dy të tjera, po nga java tjetër do shikojemi prap, tha, dhe do shkojmë te Edi në studio t'i hedhim. Në fakt, mendoj që ishte takimi im i fundit me të, se mbas 2-3 ditëve nuk ai ndroi jetë. Dhe produkti fundit që ne përuruam bashk, i bërëm një përurim shumë të madh në Hotel Tirana, me rastin e festës flamurit, ishte produkti që nxorëm, le t'ja themi çamrisht. Videoklipi i asaj këngë është këtu, dhe dy autor të këtij projekti, le t'ja themi çamrisht, ndruan jetë shumë pak muaj mbasi u bë ky. Nexhat Mergjushi, i cili ishte ideatori, dhe profesor Jorgo Papingji. Dhe mendoj që kjo ndarje është goxha e freskët dhe shumë e dhimbshme për mua, sepse profesor Jorgo Papingji, edhe pse nuk ishte çam, i dha aq shumë çamërisë, nga zemra, nga dëshira, nga shpirti i artist, sa nuk ka pesh, nuk ka vlerë, nuk ka njësi matëse që ta peshoj atë aq shumë i ka dhënë ai komunitetit çam. Dhe unë dhe gjithë komunitetit çam jemi jashtëzakonisht mirënjohës atij njeriu. Tani po flisni për bashkëpunëtor, të cilët nuk janë thjesht bashkëpunëtor, absolutisht. Të bëni një këngë dhe të shkoni tutje, po janë bashkëpunëtor që ju janë shndruar miq të zemrës dhe për cilët flisni me kaq mall dhe dashuri. Si është e mundur, si shndrohen kështu bashkëpunëtorët dhe si krijohen e pastaj mbahen këto lidhje njerëzore tek artistët? Unë mendoj që profesionist mund bëhet secili prej nesh. Të bëj punën e tij. Mund të jetë një mekanik, mund të jetë një mjek, mund të jetë një inxhinier, mund